Përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesdit, jemi me Pagjurm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të sillim në fokus historinë e një 60 vjeçare, ajo quhet Dituri Rokaj, është nga Kuçova dhe është në kërkim të vajzës së saj Mimoza, e cila sot i bie 38 vjeç. Zonja Dituri ka qenë vetëm përpara disa kohëve në studion e emisionit Pagjurm, ka rrëfyer një histori të dhimbshme, teksa ka treguar fëmirin e saj dhe si humbi zhvilloi kontakti me Mimozën 3 vjeçe. Unë pas pak do ta kem dëftuar Diturin në studion e emisionit Pagjurm, pasi stafi ka dalë në teren dhe ka bërë kërkime për këtë histori. Por mesditën e sotme dashumisht do të sillim një rast urgjent, do të flasim për Ardian Briçen, një 38 vjeçar nga Lushnja, i cili është larguar nga shtëpia pikërisht përpara pak ditëve në 17 prill dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ndërkohë që regjia më ka ndihmuar me fotot, ky është Ardian Briçe. Lushnje, vendlindja ka humbur po nga Lushnja në 17 prill dhe drejtimi është i paditur. Shumë qytetarë nga Pogradeci dashumisht na kanë dërguar video dhe foto të një personi të pa identifikuar në qytetin e Pogradecit, i cili ka 10 ditë që endet rrugëve të këtij qyteti. Kemi video në këto momente, duket qartë në këtë video që kanë dërguar qytetarët, një person i cili ndodhet i ulur në një rrugicë në qytetin e Pogradecit. Ndërkohë janë qytetarë të tjerë të cilët e ndihmojnë dhe është i verbër. Personi që na ka sjellë të video dhe foto dyshon për një person të humbur që ne kemi trajtuar vetëm përpara pak ditëve në studion e emisionit Pagjurm, po vetëm pas pak ne do t'i japim këto informacione, por do lidhemi live dhe me dëshmitarin. Po edhe në qytetin e Vlorës dashumish, qytetar nga ky qytet na sillin video dhe foto të një zonje të pa identifikuar. Jeni duke e parë në këto momente një zonjë e cila prej disa ditëve endet në rrugët e qytetit të Vlorës, ndërkohë ka probleme të shëndetit mendor dhe qytetarët e Vlorës kërkojnë ndihmën për ta identifikuar, ku un pas pak do mundohem ato pak të dhënat që na kanë sjell këta qytetarë do t'i jap me shpresën për ta identifikuar pikërisht zonjën që ju po shikoni në video. Eshtrat e gjetura më 3 prill në qytetin e Kurbini, dashurmiq, ka dalë më në fund ekspertiza, u ke shtrajtuar me sende të forta, nuk dihet nëse janë eshtrat e 16 vjeçarit Mariglen Gjona, i zhdukur 7 vite më parë. Ndërkohë do të lidhem pas pak me kolegun tim Ervisila, i cili do të na japi më shumë detaje, pasi dhe familjarët e Mariglenit, Mariglen Gjonaj, janë lidhur me studion e emisionit Pagjurm, por ende nuk dihet nëse i përkasin Mariglenit, nëna e tij ka udhëtuar së bashku me vllajin nga Italia për të dhënë analizën e ADN-s. Qëndroni me ne, do të jemi gjatë mesditën e sotme për të sjellë të gjitha këto informacione dhe histori që sapo prezantova, por do e startoj emisionin me historinë e Dituri Rokaj dashumish, 60 vjeçare nga Kuçova, e cila është në kërkim të vajzës së saj. Ajo ndodhet me mua dhe unë më një herë përshëndes. Përshëndetje Dituri dhe mirë se erdha. Përshëndetje dhe mirë se dëgjeta o Flori. Mund të ulesh dhe të qëndrosh rehat dhe komod në atë koltuk, pasi do të jemi gjatë mesditën e sotme dhe unë hap pas hapi do të rregoj dhe gjithë punën tonë kërkimore që ne kemi bërë për vajzën tuaj Mimoza. Faleminderit. Sot i bie 38 vjeç Mimoza. Faleminderit shumë. Juve në radhë të parë, faleminderit shumë juve në radhë të parë, që po bëni këtë mundin për të më gjetur dhe për të më bashkuar mua me fëmin tim të dashur Mimozën dhe fëmin e vetëm që më spata më në jetë. Dhe i faleminderit shumë nismëtarve Radio Ulpianës me drejtor Islam Hametin. Që të kanë mbështetur. Po, edhe unë i përshëndes. Ariana Shala, përshëndes të gjithë vëllezërit dhe motrat dhe stafin e Radio Ulpianës, po njëkohësisht përshëndes dhe njerëzit e mi në Kuçovë, shoqërinë time. I lëm për në fund përshëndetjet, po, se besoj që interesi më i lartë është të për shumë për për vajzën, për Mimozën. Edhe për ai besnik Palnika i më tha dhe tani më tha inshallah zoti qoftë me ty o afër dita jashtë. Edhe unë uroj që mes ditën e sotme të të bëjmë të lumtur dhe të gëzojmë. Por për gjithë ata që nuk e njohin historinë e Dituri Rokaj dashumi, 60 vjeçaria që është në kërkim të vajzës së saj, ne do japim një material momenti kur ajo ka qenë në studion e emisionit Pagjurm së bashku edhe me juristen Nexhi Beshiri që ka treguar momentet se si humbi kontaktet me të bijën e saj. E ndjekim dhe rikthehemi në studio. Dituri Rokaj nga Kuçova, disa ditë më parë rrëfeu historinë e jetës së saj si në përfilma, që nga tentativa e njerëkut për të abuzuar seksualisht e deri tek humbja e vajzës, të cilën e kërkon prej 35 vitesh.
Pas divorcit të prindërve, dituria jetoi në një banesë me nënën dhe njerkun, i cili tentoi disa herë të abuzojë mbi të miturën, deri ditën që e martoi me një 70 vjeçar, që ishte miku i tij. Isha 4 vjeçë dhe mamaja martohet me një burr tjetër. Njerku në moshën 9 vjeçë bëri një krim shumë të madh kashimia që shoqërtu nuk arriti të fundit. Ka tentuar të abuzojë? Po. Seksualisht me ju? Po. Më hoqi rrobat. Kërko vendim të nëna juaj? Te nëna? E dija që nëna ishte në kuzhinë. Më mori te dhoma kur unë mësoja ku kisha bibliotekën e librave. Dhe më thot, hajde këtu, urdro, vajta te hane. Me bibliotekën dhe më ta gjvisho pak. Në atë kohë, unë veta. Kishe vetë fëmi 9 vjetë. Po, i hoqa, i hoqa, u gjvesha, në mese poshë u gjvesha. Uli kokën më pa dhe nuk arriti, më bëndë një qepë. Ajo sill në kujtes me slotosh një të shkuar pa fëmiri. Momentin, kur la kukulla dhe nga dera doli me velon e bardh. Një martese pa zakont që zgjati vetëm 3 muaj pas si mendimën e institucioneve, dituria u srehua në shtëpinë e fëmijës në Tiranë. Ata arritën që mua më martuan 10 vjeçë me një burrë në Skrapar. Si 10 vjeç, është absurde. Më martuan. Në zonën e Skraparit, me një të moshuar. Në Gjerb. Sa vjeç ka qënë? Bashkëshorti i parë? Dhe ti ke qënë diku 13-14 vjeç. Ai më shikon me një sy tjetër. Ti shkove nuse me vello? Por si të priti? Unë ishte... isha si një lodër koti. Isha një që më kishte marra i për t'i bërë smet mamas të nënës t'i kje kishte paralizuar, nuk të nejta shumë as 3 muaj. Nuk e njohu kur dashurin, përveç vuajtjeve që i shkaktuan burrat që hynë në jetën e saj. Në moshën 19 vjeçare, dituria do t'a dorëzonte jetën në duart e një tjetër burri. Naimi ishte një njeri problematik i cili do të shkaktonte tek ajo një tjetër traumë. Me skërcënimeve, ai e detyronte të kryente marrëdhënie seksuale në këmbim të parave. Më 19 janar të vitit 1984, dituria sjell në jetë vajzën me emrin Mimosa, tek e cila pa motivin për të ecur përpara. Por vitet më pas nuk do të ishin të lehta për një nën, e cila kishte mbetur mes katër rrugëve me një vajzë 3 vjeçare. Këtu në Tiranë arrita që kërkova ndihmë në qeveri. Më dha dhe e shtëpi, më dha ndër ashtu, por aty u fut njëra dhe më martoi në Tiranë. Aty vazhdoi me keqe akoma. Tur ashta xhan e linda vajzën. Kë filloi që siç bënte me gronin e partë, ma bënte edhe me mua. Ma vinte fikën këtu dhe më thoshte ti do kryesh seks atë që te mu, se unë do marr para nga ty. Jetova gati 2 vjet si e kishte emrin babai i vajzës, Naim Akrama. Sepse vajza ka mbajtur mbi emrin Akramaj. Ju divorcuat dhe morët vajzën. Çfarë pret nga rruga? Jam përdorur shumë. Edhe jam mërhaur nga dikush, edhe kam ngelu pa bukë, me muaj, me orë. Me paran, nuk e kam bërë prostitucioni, vetëm që më kapin... Kanë abuzuar. Kanë abuzuar. Pas disfatave të një pasnjëshme, martesa me Avdi Gjeladini në vitin 1987 do të fundoste për gjithë një. Dhuna barbare në këtë marrëdhënie do të çonte drejt depresionit dhe marrin një vendimi fatal, pas të cilit nuk do të mësonte më kur për fatin e voglushes që mbeti tek njerku në fusharës. Rastësisht u njofa me këtë njeri dhe më ta, do martohesh me mua, po i thash, do martohem, por mua më kap dhe më re djali ti. Ti u largove dhe ike rrugve dhe vajzën e le aty, në fusharës. Sa vjeç ishte vajza? 2 vjeç e gjysmë. Çfarë ndodhi me vajzën? Mësove diçka? Nuk më ndjen. Nga i momenti nuk morë desh asgjë? Jo. Ju desh një kohë gjatë të rehabilitimi pas depresionit, kohë në të cilën nuk mori më kur informacion për të bijën, nuk mundi të bëhej nën sërish. Sot dituria është në kërkim të vajzës së vetme me emrin Mimosa, pas së cilës mban të mbërthyera shpresat prej më shumë se 3 dekadash. Kjo është historia e 60 vjeçares Dituri Roka i Dashurmiqe, e cila është në kërkim të vajzës saj të vetme Mimosa, ku e la në moshën 3 vjeçare pikërisht te bashkëshorti i saj në Fusharës. E dashur Dituri, me këtë material që sapo dëgjuam, u prezantua gjithë jeta juaj, ne do fokusohemi mesditën e sotme tek Mimosa. Do rikujtojmë edhe një herë momentin ku ju u martuat në Fusharës. Dhe në atë kohë kishit Mimozën, e cila ishte sa vjeç? 2 vjeç e gjysmë. 2 vjeç e gjysmë. Ju shkuat në Fusharës dhe më tregoj pikërisht të pjesë historie. Dgjoj, në radhë të, në fillim unë vajta vetë në Fusharës, me një fjalë, që u martova me personin. Po. Dhe nuk durova dot shumë sepse çupën e kisha të shtruar në spitalin e Tiranës, në pediatri. Po. Dhe aty
mas një farë kohë, erda dhe e mora çupën në këtu në pediatri, sa do që me thanë infermjerit, lere afër, mimozën këtu dituri, lere mimozën këtu, për unë i thashë, unë do të marrë tani mimozën, dhe e mora. E mora mimozën me vete dhe e qova në... Me vete atje ku jetova dhe për vete, në fusharë. Në fusharës, po, ti njëse një jetë të re në fusharës. Njësa një jetë të re. Uri martove, po. Po, njësa një jetë të re atje në fusharës dhe jetova një farkoj me qupën dhe nuk isha kontradita të mira me personin që jetova në fusharës, në miqoj të fusharësit. Po. Por e pash të arqyshme që nuk ashtu se të usë... Nuk e di qëvar po ndjeja, nuk po e ndjeja trupin gjithmonë mirë dhe mora qupën dhe doveja të idhesha në lumin Valbona që të mbytesha një kosisht bashkë me qupën. Por aty nuk më lanë njerëgji që të mbytesha. Nuk më la asë njerëgji, më shpatuan, më folën. Dhe unë u riktheva për sëri. Te zoti që ta përmëndim Avdi Gjeladini. Ja, Avdi Sadik Gjeladini. Po, në momentin që ju shkuat në fusharës, ju u martuat me letra, pra gjendje civile. Po, me gjendje civile. Po, e kishit në fusharës, aty u regjistrua dhe vajzën, brënda ati trungu. Po, në atë trungu regjistrova dhe vajzën time, Mimoza, Nahim Akramaj. Po, sepse atësia e vajzës, pra Mimoza... E Nahim Akramës, tu prej Tirane, nga Peza e Tiranës. Po, pse vajzën ban një mbiemër tjetër sot, Halirama? Nuk e di përse ma kanë bërë atë, nuk e di... Mos ka qëndë një nga të resë? Ka qëndë diçka nga të resë, Halirama, sepse vajzën ime e ka Hakramaj. Hakramaj. Po, Hakramaj. Mimoza, Naim, Hakramaj. Diturie, me fjallë të njëjtë të ishim ne, diturie e temë Rokaj. Edhe Mimoza, bajti, se atë ka baba, Naimin. Dhe nuk e di përse mua më është konklavitur. Mjemri. Në shtandë një gabit nga ana. Po, dhe kur unë isha në fshatë me burin që kam sot e 33 vjetë. Po, që mos ta nga të rojmë histori, të lutem, të përshëndrojmë i zonja dituri. Ti u martove në fusharës, ishe divorcuar nga bashkërti parë, që kështë silë një jetë Mimozën. Po, babane Mimozës. Që ti përshërës dhe njerë të dhona të Mimozës. Mimoza Hakramaj, kam di emrin, mëmsia është dituria, atësia Naim Hakramaj, që ka lindu në 19 janarë të vitit 1984. Sot ajo i bjetë jetë plot 38 vjetë. Pas divorcit me babajnë e Mimozës, ju, pas disa kohësht, u martuat në fusharës, pikërisht me zotin Avdi Gjeladini. U vendosët në fusharës, aty ku bëtë celebrimet, morët vajzën me vete. Po, morët dhe vajzën me vete. Dhe qëfar ndodhi më pas? Nuk mbaj mend asnjë gjë, aty e kam humbur çdo gjë. E kam humbur çdo gjë, sepse unë në fillim doja të mbytesha me qupën, me fjalë, doja të idhesha. Për shkak të dhunës që ushtronte? Po, më... Burit që pata në fusharë, dhe a i detyrmisht më shtronë të dhunë. Dhe unë nuk mujda do të më, dhe thash, kur jetë a i me po vete dhunë, më mirë të zhdukem nga kjo botë. Dhe mora qupën dhe do i dhe shanë në lumi Valbona. Por kjo gjë nuk ndodhi? Jo, nuk ndodhi, se s'me lanë njerëzit aty në tropojë, në fusharë. Në fusharës? Në tropojë, ke lumi Valbona më kapën, pram, më thanë qake, më pjotën dhe më në fund, unë rikëteva. Ti u rikëteve sërish të këzoti Avdi Gjeladini? Po. Si vazhdoj? Humba, për momentin e humba memorien dhe u largova që aty e lakë qupë në vend. Vajzën e le pikrisht e bashkëshorti i dytë, të kënjerku, dhe vetë u largove. Po, u largove, por jo me qëllime që unë nuk e doja vajzën. Unë e doja vajzën, por unë së mura për vete. Nuk e qënë mirë asë nga gjëndja mendore, në të themi, në atë periudë. Sa vjetë shkeni që në atë kohë dituri? A kisha 21 vjeqe. 21 vjeqe. Kurse goca ka qënë 2 vjetë që gjusë, 3 vjetë, shkuri e ndarë. Po, edhe më shumë më sëmura, sepse unë i dërgova nënës që si të afrojshë edhe me prindri që të kisha lidhje dhe nëna më thoshte që diturim më thoshte mua. Po. Ti i ke shumë larkë, thoshte. Gje njëri unë që të përshtatet, që të në përshtatet ne për familje. Ate e unë ba kujtesë më kremë, komplet edhe. E qartë, e kuptoj, ti ke patur një familje jo të mirë, babaj juaj u largua nga kjo jetë, ju rrite me njerë ku një cilë të dëboj nga shpia. Jo, baba jeton dhe e kam në Kuqovë. A, kanë që të divorcuar? Po, të divorcuar. Të divorcuar, po ti u rrite nga njerë ku? Po, unë u rrita me njerë ku, unë edhe një motër tjetër. E kuptoj. Por aty, kur pola rrallë në parë, vlajim ishte keq kuptuar.
për diçka dhe e them kaq. Që jo sepse më urën të vëllaj për atë, se mua vëllaj deri sot më kanë dimu, më kanë dimuar në shumë raste, me, edhe me gjenje ekonomike, një kosisht me gjenje ekonomike, më kanë dimu vëllaj, dhe më tha kaq, më mori dhe më tha, diturit, tha, pasi pa emisionin. Po, tani më mra pa emisionin, diturit më tha mua, përse nuk në atheni në fidim, do të kishim kërkuar në fëmin tanë. Vëllaj, thash, nuk të dhash do të arsye, thash, sepse kur nuk më pranoj, ti ishe ushtari, thash, nuk më pranoj. E kuptoj, Mimoza, dhe bërë mirë që si arove, si jam e sigur që vëllaj juaj edhe po në ndjek në këtë emision të dytë. Por ndalemi tek Mimoza, tek vajza juaj, sepse qëllimi i këtë emisionit është pikërisht Mimoza. Dhe vaj më tha, pse s'të më kërkove mua, dhe ka kem gullu, pse s'të më kërkove mua. I thash, vëllaj, ti do bësh dajo nga unë, sepse Odeta Dume, mua me gjithë stafin e saj të nderuar dhe të falenderuar e të respektuar nga ana ime, do më rikthej për sëri vajzën time në gjithë. Ne do përpiqemi dhe do japi maksimumi këtë gjë, unë ta garantoj. Por të lutem, që të kuptojmë qartë historinë, sepse detajet janë ato që bëjnë, jo vetëm diferencën, por na japi ndihmë në punën tonë korrimore në teren. Prandaj të lutem dituri, e kuptoj e këtë vështirë për shkak edhe të emocioneve nga ky transmetim live, por edhe kur kujton plagët e vjetra, unë të kuptoj qartë që lëndohesh për së dyti. Ke një thikë në zemër dhe të besoj për këtë pjesë. Por të lutem, përqëndrohu që të kuptojmë qartë si u ndave ti me vajzën. Ti më tregove që në momentin që kishe konflikte me bashkëshortin e dytë, ai të ushtronte dhunë fizike dhe psikologjike, ti vendose një ditë të largohesh dhe e le vajzën aty. Vajza ka qenë vetëm 3 vjeç. E kujton atë moment kur u largove nga Mimoza? Kujton detaje? Po, e la shqupën atje dhe për shqupën jam shumë e prekur. Si kur t'i kisha vdekur vetë, nuk do doja me jetë, kur unë ndova nga fëmija, nuk do doja me jetë. E lashë dhe i kanë, thashë, për vetën ti me letë vdesë, si do që të ndodhi, unë letë vdesë, por ajo të jetoj, ajo të hajë një cobu, kurse unë letë vdesë, që këj fatë pas ka qënë imi. Dhe edhe sot që jam këtu prapë, nuk jam, jam shumë e prekur, shumë, e nigëm në vetë vete. Ju u larguat, e larguat sepse nuk ishit mirë nga shëndeti juaj i mendor, jeta juaj vazhdoj në krye qytet, por a u mundove ti më pas, një vit më pas, dy vjet më pas, të rishkoje në fushar, të pyesje, të meri në një lajmë, në informacion për Mimozën? Po, unë mas një vit e gjysë më këteva në fushar, sepse bëra shkëputjen me... Divorci. Bëra divorci me bunin që pata. Po? Dhe atje i thashë, unë në mes të gjyqit, unë thashë, unë kam lënë edhe një fëmijë atje, kam lënë edhe fëmijë. Më tha gjykatësi që ti tha bëj njërë këtë ndarjen, tha se për fëmijën do bëhet gjyqë tjetër. Unë prate huma memorien, thash qenë ka me pashpresë. Qenë ka me pashpresë, sepse lashun gjëra radhë me parë pa thënë. Dhe unë thash që unë jam e pashpresë. Por e takove ish bashkëshortin, kur bërë divorcin, erdi një gjyqë, a pyete për Mimozën? Po, e pyeta dhe me tha që ti nuk e për ta mësuar kur për të vërtetën. Për vajzën? Po, nuk e për ta mësuar. Dhe mështë isha dhe e martuar me burin që kam tani, që jam e martuar me burin që kam tani, njësa kushoririn e burit që punon në gjendje civile. Për të interesuar dhe për të pyetur? Po, për të interesuar dhe a i me tha, dituriri me tha mua, vajza egziston, vajza egziston, të nuk do të tregohet. Dhe për këte, unë kam qenë gjithë jetën, 32 vjetë e vrarë, vetëm që më dembelizoj, se thosha që unë do të kërkoj, po kotë, ku do të drejtojmë, nuk dija ku të drejtojshë, dhe të rrimisht nuk dija ku të drejtojshë. Dhe bërë mirë që erdhe këtu në pajgjorë. Por te juve, më ka dërguar, e dashur diturit. Të thërita Mimoza, është era e dy që unë të trasë në emrin e vajzës. Diturit, e kuptoj kushtë ka drejtuar këtu, i falendrojmë të gjitha ta njerës që kanë besim në ekrani tonë, por të lutem, ti e pyete gjatë kohës që u paraqitet në gjyqë të bëhet divorcin, e pyete ish bashkëshortin Avdi Xheladini dhe a i tha që unë nuk do të tregoj se ku është vajza. Ti nuk mësove asgjë për vajzën nga i moment. Jo, nuk mësove, e kam bajtur sekret dhe kam thënë që e kam të humbur, por gjithmonë që bëja me shkallë që vishë shandërojshë, shikoja thikëm që kam se linda me operacion dhe qaja në vetëmi. Se unë kisha 4 fëmijë të burit që rrita ata, por prapë për fëmijën tim
I doja dhe ata si shdua fëmin tim, dhe shikoja operacionin, thosha, mimoza ime, ku je o shpirti mamit? Të më falesh mamin, gjithmoni kam kërku falje fëmin tim të shtrejnë. Mimozës time të shtrejnë, kam kërku falje në eshtjen time, sepse qa më thoshin që nuk ekziston, qa më thoshin që... Me fjallë, unë jam shumë e vrarë për qupën, jam shumë e vrarë për qupën time, nuk e di, nuk e di më. Qëtëso, dituri, e kuptoj, sepse ti su bërë më nën pas mimozës. Nuk bërë më. Do qëtëso është, dhe unë nuk e di, a je në gjëndje ta përbalosh të transmitim, sepse unë pas pak do të rëgoj gjithë punën kërkimore që ne kemi bërë, dhe... Do me nën kujdesin tënd më bi, unë do të regoj me fort dhe nën kujdesin e të tërvi që dhe të anim porositëm qëndroj e fort afërdita, qëndroj e fort diturit do thua shqipse jeme dy emra. E kam dëru emrin për ashtu e se ishën dy kunata në një dhe. Po mirë, unë do të thras diturit. Po, diturit në fali. Kështu që nuk është problem. Se rrëm në parë më thoshin, pëse ajo me dy emra, që ka ajo me dy emra. Pa ditur arsye... Ke lexuar komentet në kanalin në YouTube. Pa po... Po mirë, të këshilloj mos i lexosh të gjitha komentet, sepse me stafi me atë pjesë nëse ka informacione apo jo, ti duhet të rish e qetë dhe këtë gjë ma premtove. Pa po, ta premtoj... Që do jesh e qetë. E qetë do jemi në punkt. Atere, ju vajzën e latë pikërisht tek Avdi Gjelatini në Fusharz. Ti më thej që unë e takova vetëm në gjyq një vit pasi u largova, më e këta, jo, flasë për ish bashkëti. Jo, dhe Avdi nuk e kam takuar më. Nuk e këta kuar më, dhe ti nuk di se qëfar ka ndodhur me të. Zdi gja. Sepse ne me njerë e dashur diturisa, po njësëm historinë tuaj, gjëja e parë që nashkojnë në mëndë, jo vetëm ne, po shdo gazetari që punon me këtë histori, të gjenim pikrish të zotrej. Sepse ju e latë tek Avdi Gjelatini, dhe vetëm aji e ditë vërtetën se ku e kishte dërzuar këtë fëmi. Por logikisht, në një institucion e ka dërzuar, sepse aji vetë nuk e ka rritur. Sepse dhe polici më tha, dhe polici më tha, kërë këteba që bërë angarin, takova polici në zonës të Fushartit, u interesove, i thash, më tha, si e, dituri, si e tani, sepse kalove një krizë shumë të rëndë, i thash, e së mur jam, i mjetove vështirësista, të keqes e jetës, i vështirësove, i mjetove shumë të dhe bravo të qopë se ishe guzimtar, qa bravo, thash këmë ba qupen. I kemi thënë Avdisa që mba e qupen dy javë, se jema edhe do shëroj dhe do këthet, por nëse ajo nuk shëroj dhe nuk këthet, atëri do të amarim në si qeveri. Ka që di, më tepër nuk di. E qartë, mirë, gëstari frarë të rista, unë isë me njerë drejtë Fusharzës, për të gjetur ish bashortin tuaj, Avdi Gjelatinin, me shpresën që ti gjeni një adres, ta takon të frardi dhe të mësonim një të vërtet. Qëfar ndodhi me fatin e vajzës tuaj Mimoza, e cila ka qënë vetëm 3 vjeqë, kër ju e latë në shpinë e ish bashkëshortit, më falë Avdi Gjelatini. Do këthejmi të dyja së bashku nga monitori dhe do shikojmë këtë udhëtim që ka bërë gazetari frarë të rista në Fusharz. E ndjekim. Vajza e vogël 3 vjeçare ula në duart e njerëkut, zotit Avdi Gjelatini në Fusharës. Janorët e para të mëngjesit të ndodhemi në kryqytet dhe do të thojmë drejt Fusharësit, pasi aty banon Avdi Gjelatini. Kemi mbritur në Fusharës, do të bëjmë të pamundurën që të gjejmë banesën e zotit Avdi Gjelatini dhe të pyesim më shumë për fatin e 3 vjeçares Mimoza, e cila u la në vitin 1987 në shtëpinë e tij nga zonja Diturie. Nuk hasëm shumë vështirësi për të gjetur banesën e ish bashkëshortit të Diturijes, por hasëm vështirësi në komunikimin me të. Vi nga Tirana? Pa. Nga emisioni Pa Gjurmë? Pa. Si jeti, si ka qenë? Ha, qëto. Vajza e vogël Mimoza, që ju ka lënjë zonja Diturie në vitin 1987. Po. Ku është tani vajza e vogël? Ku, ku t'jo? Do në e tregosh? Ja. Po ku ndodhe të vajza që të shkojnë t'aj gjejnë? Po, ja, ku t'jo? E kam kjo rrugë. Të lutëm. Zoti Avdi Gjelatini fatkeqësisht nuk në dha asnjë informacion për vajzën e Diturijes, e cila la në duart e tij kur ajo ishte 3 vjeçë në vitin 1987. Ne tentuam përsëri edhe pa kamera të trofisnim në banesën e tij, por nuk na hapi derën. Megjithatë, ne nuk do të ndalemi këtu, do të vazhdojmë të pyesim ndoshta fshinjët sepse mund ta dinë historinë e tij apo historinë e vajzës.
Ju, si banore, këtu keni shumë kohë? Do me të ne njihni, Avdijun prej shumë kohë është. Ne jemi të emisionit pa gjurë. Aty e vini zonjë. Kjo zonja ka pas qene martuar me Avdijun, por ndërkohë që ishte u martuar, kishte një fëmijë nga një burr i më parëshëm. Ju keni ndo një informacion? Një, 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 ka një poma, u poma dhe. Nuk e di si historie? Një, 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 komuniko në së kom shi. Po në një banor i vjetër këti palati që mund të apysë në shtaj ti? Një, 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 përvojtë një absolut asni. Asni se ti përvojtë? Një, këtu, mëte familja e vetë, ose buaj vetë. Në Tiranë? Në, mund të apysë të kështë më në mejë. Edhe pse fqinj prej shumë vitesh, hyrjedaljet e banorve të palatit me zotin Avdi Gjeladini kanë qenë pothuaj se inekzistente. Një burri ftohtë me karakter të ngurtë, ai në të shumtën e kohës ka jetuar vetëm. Ndërsa kishim pak minuta që morëm rrugën e kthimit, pas nesh vjen vet Gjeladini, i cili pak më parë na kishte refuzuar. Ai pranon të flasë për pagjurm, por mohon të ketë lidhje me këtë histori. Po mirë, ti mimozën kur ishte e vogël, atë fëmin e vogël, a e ke njohur? Ja, kam njohur. Se ke njohur fare? Ja, fare. Po e ke ditur që dituria ka pasur një vajzë? Ja, që nga ka pasur një. Se ajo tani e kërkon, pra ndaj? Të kërkojnë e, po të kërkojnë, po ka lënë. Që ka o më? Nuk e ka lënë të ju në vitin 1987? Ja. Jo? Ja. Se ka lënë. Pasa nej, ajo. Për e dame që, pëse nuk ka thonë? E koko edhe në gjithi, pëse nuk ka më të. Pëse, teshti, pëse ka kone e? Vajzën. Po vajzën, po vajzën. Ajo, vajzën, ajo s'ka pas vajzën. Po, ajo nuk e ka pas me ju, e ka pas me një person tjetër. Po te, shkore të nërpi, tra e tjeko, po së kam shokon. Ja, në këtë ponis. A e të pyshin. Po ka pashu. Po ka lan. Po ka mar. Dashu diturin e i gjetëm Avdi Gjeladini dhe ti e t'i gjove me vëmëndje intervistën që kishte realizuar Frardi me ish bashkëshortin tuaj. A i ka mohuar të gjitha? Jo, unë ati e kam lënë vajzën. Dhe nuk i njëj. Dhe po të ka i e kam lënë vajzën, po nuk kam fritë mos e ka vrarë. Ju me ndoni më të keqen e mundshme, por besoj nëse do... Ose më... Kështë dodur kështu, do ishte marrë vesh në atë kohë, bëhet fjalë për vitin 1986-87. Po, që që unë them kja i e ka vrarë, sepse unë nuk kam arsye të gënjej, dhe unë i përgjigjem shtetit të më vrasim mua, nëse unë po gënjej. Jo, nëse me dojmë kështu, e dashur dituri. Mënyrën se si a i fliste, por edhe pas kuintave që kishte folur me Frardin, a i vërtet e ka mohuar për para kamrave dhe thot që nuk e kam njohur kur atë vajzë, për ju e pranoj që kishte pasur lidhje, por a i tërgoj në disa momente që atë fëmijë dituria se ka pasur kur me mua, pra e ka pasur me një person tjetër, që të... Ti e pidejnë që aji ishte në djeni të mimozës, pavarësirë se për para kamrave aji mohon gjithë shka. Por aji ishte në djeni, por për kamrën e report të vë, aji nuk dha si detaj se ku e kishe dërguar, ku e kishe dërzuar, ku kishte kërkuar ndim dhe ku mund të ndodhet sot mimoza. Por e mohoj gjithë historinë në i farë mënyre të një vajze, që është vajza juaj, mimoza. Unë kam pritë më se ka vrarë. Dhe nuk, do të këtë vrarë në atën, do të, sa i burgë gjithë ka qenë, 12 vjetë burgë. Dhe i di shumë një gjërat. Nuk kam frikë që i do të këtë vrarë për një ti. Uroj të mos këtë ndodhur ashtu në atë kohë. Nuk e di. Por nëse do kishtë ndodhur diçka e tilë, besoj të gjithë ishte zbuluar a i krim që ju me ndoni. A i dit i mshejtë të tëra. Një burgë gjithë dit i mshejtë të tëra. Që është gjavë. E dhja dhe për këta që ishte gjavë dhe ishte larguar nga fusharëza për në mëcoj, që këshu më thanë që është ka vajtër në fshatin e ti, por a i qenë ka aty, nuk e di. Këshu më thanë... Mëcoj është fshati, vend Lidja, aty ku ndodhet edhe... A i ka qenë... Ka qenë gjendja civile, ku ju me një regjistruar me vajzën. A i ka qenë i burgosër, 12 vjetë për qështë e tratia dhevë,
ka pasur një grua më përpara me fëmijë. Po mos të hyjmë detajeve, të se nuk na intereson jeta e Abdijut. Abdi Xheladinit na intereson fati i Mimozës. Unë atje. Ju vazhdoni të kumbulni që jeni larguar nga shtëpia e Abdijut dhe vajzën Mimozën 3 vjet e keni lënë aty. Sepse gjatkohës që kemi qenë në transmetim së bashku, kanë mbritur shumë telefonata, zonja Dituri, shumë persona që e kanë njohur historinë tuaj, që kanë njohur zotin Abdi Xheladini dhe na kanë dhënë dëshmi të ndryshme. Ne kemi përzgjedhur një dëshmi, atë që besojmë që është më e sakta. Do kthehemi sërish të dyja së bashku nga monitori dhe dëgjojmë çfarë thotë dëshmitari për vajzën tuaj. I moshuari nga fshati Micoj i Fusharzit për të dytën herë nuk na dha asnjë informacion, madje mohoi gjithçka që zonja Diturie na tha në studio. Vitet që i rëndojnë mbi supe bëjnë të vetën, shtuar këtu edhe prezencën e kamerës. Ndoshta zoti Avdi diçka na fshihte. Ne e lam të qetë vazhdonte rrugën, ndërsa telefonuam një mikun e tij, i cili na premtoi se do të fliste me Avdiun lidhur me fatin e Mimozës plot 35 vite më parë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kërkoj ndjesë për shqetësimin, jam Freardi, gazetar i emisionit Pa Gjurmë. Jo, a të takullet, a jo? Po, unë jam këtu në Fusharës, e takova Avdijun. Ma ka dajnë vajzën 2 vjeshtë në shpia, dhe ka ikë në shpia, edhe unë e kam qusë në shkilar pukë që e ka qusë në Shkodër e fminët. Te jeti morja në Shkodër? Po. Nuk e kuptove? Jo. Nuk e dëgjove fare? E dëgjova që foli Ardi dhe ai boti i tha që është qua në shtëpinë e fëmijës Shkodër. Pra, është dorëzuar në jetimore, por fillimisht vajza është lënë nga zoti Avdi Xheladini në një familje tjetër. Jo, në spitalin e Pukës. Ne nuk e dim realisht se çfarë mund të ketë ndodhur, a ka qenë mirë me shëndet, por ne ka kaluar milingitin kur ka qenë vogël. E qartë, por ne nuk kaloi këtu në Tiranë. Por ne nuk jemi të sigurt. Ne kemi mësuar edhe nga dëshmitë e tjera që vajza është lënë në spitalin e Pukës. Frardi nga Fusharza udhëton drejt Pukës me shpresën që mund të mësojë ndonjë lajm, ndonjë informacion. Dhe atje jo. Do e ndjekim bashkë, themi nga monitori dhe e ndjekim. Pas informacionit që siguruam nga dëshmitari, prej Fusharësit u nisëm drejt gjendjes civile në Pukë, pasi nga investigimi në sistem, shtetësja Mimoza Halirama figuron dhe regjistruar me të njëjtin emër, Atësi dhe Mëmësi. Fusharës është vetëm. Po. Edhe është registruar në një fshat Fusharës. Micoj? Në fshat Micoj. Do është ta e mund tjetoj pak Micoj, do është ta mund tjetoj jashtë. Është më vështirë me shumë, po. Për me gjithë informacionin më të sakt, sepse kjo duhet këtë babet me Micoj. Nga Micoj është Njerku. Ku nuk e dim këtë që është njërë ku, është shumë e vështirë. A ty të dhënat s'ka adres, rrugë, ose banes, ose numër telefoni? Ja, s'ka adres, rrugë, sepse kjo që kërë e kanë hellë, kjo si shtu vetë nuk ka bas në dokument biometrik. S'ka bas kartë, biometrik e asë i gjamë. Të kushtet janë shumë e vështirë. Si shtu vetë nuk të bënë rritës. Të dhënat e të dhënë këtë kartën si zemë. Nuk ka jetu paten ose nuk ka hinë në Shqipëri, se për kështë në hinë do kështë të përru dhe moment për medalë. Nuk ka hinë pra me dhjetë të funë, që për kanë fillu dhe moment për dhjetë të ikë. Ndodhemi në qytetin e Pukës. Punojnë si gjendet civile na tha se zonja Mimoza Halirama është regjistruar në fshatin Micoj të Fusharësit. Mirpo, 13 vitet e fundit, ajo nuk ka prodhuar asnjë mjet identifikimi, ndaj është e pamundur të gjendet një adresë saktë e saj. Po pse e mendon kështu që nuk që nga gjallë? Ndoshta shumë materiale, nuk arriti do t'i kuptoje dhe unë do bëjt pamundur që t'i shpjegoj të gjitha, për të thënë që ka shenja jetë për vajzën tuaj.
Inshallah. Që ajo është gjallë. Inshallah. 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 Do t'jem nëna me e lumtur, atëre për mua qelëm mimozat për gjithmonë. E dashur diturie, sepse e kuptova që nuk arrite do t'i kuptohet të gjitha këto. Da e kam për detyrë të të shpjegoj. Të bësh koren në kokë. 137 janë që koreni. Do pish pak ujë të lutem, qetësohu, dhe unë do t'i shpjegoj të gjitha hapas hapi që ti kuptosh. Ne udhëtuam dhe takuam ish bashortin tuaj, zoti Abdi Gjeladinin, aty ku ti e kishe lënë vajzën në moshën 3 vjeçare. Ai për kamerën tonë nuk foli dhe i mohoi të gjitha. Nuk pranoi që kishte rritur një vajzë, që kishte mbajtur në shtëpi, pranoi që kishte qenë i martuar me ty, por nuk e njinte vajzën tuaj. Ai nuk na tregoi të vërtetën dhe ne këtë gjë e kuptuam, sepas kamerave Frardi foli dhe ai në nz e pranoi që e kishte mbajtur mimozën. Të tregova që gjatë kohës që ke qenë në studion e emisionit pa gjurë, mbritën shumë telefonata. Shumë qytetarë të ndryshëm na morën në telefon dhe na treguan pikërisht detaje dhe informacione për mimozën. Një miku i ngushtë i zotit Avdi Gjeladini, ish bashorti tuaj, na tregoi sepse ai njinte mirë historinë tuaj, ju njifte dhe ju zonja dituri. Pasi ju kishit ikur nga jo shtëpi dhe kishit lënë vajzën e mitur aty, Avdiu e kishte mbajtur 2 javë vajzën dhe më pas kishte kërkuar ndim në spitalin e Pukës. Vajza kishte pasur probleme me shëndetin e saj, nuk di ta them çfarë problemesh, ti më tregove pak më parë që kaloi me lingjitin po, në Tiranë. Dhe kishte kërkuar ndihmën në spitalit ku kishte denoncuar që nëna ishte larguar dhe kishte braktisur dhe ai e ka lënë vajzën në spitalin e Pukës. Zoti Abdi Gjeladini ishte larguar dhe vajzën e ka lënë pikërisht fundi i 86-ës, mos gaboj, ose fillimi 1987-ës, momenti kur ti e larguar, 2 javë pas, e ka lënë në spitalin e Pukës. Nga aty, kanë qenë institucionet më pas, që kanë marrë në strehim vajzën tënde 3 vjeçare mimozën. Pasi ajo është përmirësuar me shëndetin e saj fizik, ka kaluar në shtëpinë jetimore të qytetit të Shkodrës. Vajza është rritur në jetimore, e dashur dituri. Dhe nga aty, ne dyshojmë që ajo është birësuar. Inshallah. Ajo që e ka rritur, zotë ja mbarë, sepse unë nuk qeshe zonja të mbaja një lullet bukur. Por e lash lullen pa vadit e pa prashitur, pa e rritur, pa i bler një kanatjere, pa i dhe një copë bukë. Pa e më kjellë njërë si nënë, unë e dojshë vërtet, por fatkeqësia e memorje time nga të kaluarat. Por unë të premtoj që ne do vazhdojmë kërkime tashmë tek shtëpia e fëmijës Shkodër me shpresën për të mësuar vendi se ku ajo është birësuar. Inshallah. Unë uroj që ajo mos jetë birësuar jashtë territorit të Shqipërisë, sepse ajo ka përfunduar në jetimore fillim 87-ën. Dhe unë uroj që pas 90-s dua të them dituri pas viteve 90 në Shqipëri shumë fëmijë janë birësuar jashtë territorit shqiptar. Nëse ajo është birësuar para 90-s, është e sigurt që është birësuar këtu brenda Shqipërisë, por nëse birësimi ka ndodhur në moshë më të madhe, se i bie 6 vjeç goca pas 90-s, 6 për 7 vjeç, ne kemi frikë se ndoshta ato vitet e para të demokracisë ku birësimet bëheshin edhe jashtë territorit të Shqipërisë, do na i bëj akoma ne më të vështirë punën tonë kërkimore. Por ti do të qëndrosh dhe në pjesën e dytë me mua në studio, sepse ti ke një tjetër mision. Unë kam dhe një tjetër mision në kërkim të vajzës së bashkëshortit, sepse dhe bashkëshorti juaj fatkeqësisht ka të humbur vajzën e tij, ku ai pas pak do t'i bashkojë studios tonë, por më lejo të përsëris edhe një herë të dhënat për mimozën që kushdo që na ndjek, ndoshta dikush që ka birësuar një fëmijë në një familjar që një historinë e një vajze me emrin Mimoza, Mimoza Halirama, mëmësia dituri, atësia Naim, ka lindur në 19 janar të vitit 1984, vajza ka përfunduar në shtëpinë e fëmijës Shkodër dhe dyshojmë që është birësuar nga ky institucion. Sot Mimoza i bie 38 vjeç, ne nuk e dim nëse prindit birësues i kanë lënë të njëjtin emër Mimoza apo i kanë vendosur në një emër tjetër, këto janë detaje që ne ende nuk i dim. Por nëse Mimoza na ndjek, çfarë do i thuash nga kjo studio? Ha, do t'i them kaq. Mimoza,
nëse ty je mbimërsuar nga familjet të tjera dhe ti je gjallë dhe je gjallë, të lutem vetëm jep një dritë jeshile, sepse nëna erdhi me një gëzim më të madh për ty sot që të dëgjoj të dija, sepse të gjithë më kanë uruar që inshallah mbarësi për ty. Të gjithë miqt, vëllezërit, shokët, motrat, çdo kush, dhe unë erdha sot me mimoz dhe i thash të dedajës tanë Petritit, i thash, mimoz, Petriti sot do bëhesh dajo me vajzën time, por prapo nuk e humbas shpresën. Dhe nuk u ti humbas shpresën dituri. Dhe nuk e humbas shpresën te Odeta dhe te stafi i saj te Ardi, që mimozën ta gjej. Dhe ne do bëjmë të pamundron për të zbuluar të vërtetën. Unë vërtet e smur jam. Por, sa të qetësohesh pak, sepse ka reklama, do ndjekim reklama dhe në pjesën e dy do bashkohet studios edhe bashkëshorti juaj, i cili do na rrëfej historinë e vajzës së tij që e ka të humbur ku dyshohet se është trafikuar në shtetin italian. Ndjekim reklama dashumisht dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë ku do të flasim sërish për familjen Rokaj në kërkim të vajzës të burrit të diturisë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish, ku sërish dituri Roka ndodhet më në studio dhe është bashkuar studios bashkëshorti i saj, Flamur Jazaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Dhe mirë se u gjeta. Keni ardhur në të studio pasi dhe ju keni vajzën tuaj të humbur. Dëgjo, zonja u gjeta. Po, zoti Flamur. Vajza ime ka i histori të gjatë shumë. I them një vlerat që ndojë nga shëndreu të osërosh për me gjithate. Unë do them sa gjera kryesore. Atëherë, përpara se ju të më tregoni ato gjërat kryesore që do thotë si keni humbur kontaktet me vajzën tuaj, Feruze Jazaj, që sot i bie 44 vjeç, dhe ajo ka humbur zhollë kontakti me ju që prej nëntorit të vitit 1999. Po, 12 nëntor. 12 nëntor 1999. Por stafi ka përgatitur një sket, një material të shkurtër për Feruze Jazaj, do ta ndjekim në këto momente dhe rikthehemi në studio. Kjo histori e diturisë nuk është e vetmja mes çiftit, pasi bashkëshorti i saj Flamuri është edhe ai në kërkim të vajzës nga martesa e tij e parë. Kur çifti u martua në shtëpi bashkë me ta, ishte edhe vajza e vogël. Feruze Jazaj u rrit nga njerka e saj deri ditën që humbi gjurmët. Vajzës nga Vlora i hynë mblesë njerëzit e diturisë, pasi i kërkuan dorën e vajzës, si Flamuri dhe dituria besuan se tashmë vajzën e kishin çuar në një derë të mirë, por nuk zgjati shumë dhe dituria njerka e Feruzes nisi të kishte dyshimet e para, duke menduar se kjo fejes ishte e imponuar dhe se vajza nuk e donte atë djalë. Pavarësisht pretendimeve nga ana e diturisë dhe dyshimeve të saj, Feruzja vendos që më 12 nëntor të vitit 1999 të largohej drejt Italisë. Me babajnë e saj Flamurin, arriti të fliste vetëm dy herë në telefon, dhe në dhjetor të po ati viti, i pohoj se ishte nisur drejt Francës me një nga kunatat e saj. Burë e grua kanë tentuar të marrin informacion se ku ndodhet Feruzja, por kanë zbuluar se personat me të cilët ata bëjnë krushi ishin pjesë e një rrjeti trafikimi. I vetmi informacion për ta është ai viti 2005, ku dyshohet se Feruzja është bërë pjesë e një rrjeti që merret me trafikimin e drogës në Itali. Kjo është historia e Feruze Jazaj, dashumish, që nëse është shëndoshe mirë, sot i bie 44 vjeç, ajo u largua nga shtëpia dhe humbi çdo kontakti me babain dhe familjarët e saj në 12 nëntor të vitit 1999, drejtimi është i paditur, po dyshohet se vajza, që ka qenë një moshtëre në atë vit, mund të jetë trafikuar drejt shtetit italian. Dhe do jeni ju, zoti Flamur, të më tregoni historinë se si humbët kontaktet me vajzën tuaj. Shiko. Po. Ta fillojnë nga e muora, apo ta fillojnë nga e humba kontakte me ta. Si humbe kontaktet me vajzën? Unë me vajzën nuk pata si kontakt për dhe ditës që e mori e boti. A, ju e martuat vajzën? E mori gjoja për nuse. Unë ja dhe për nuse. Që për time. Gjoja, si kur qupa ine, kështë e kërkor vetë që vetë të martosh në Itali. Me gjitha të, herdi i nipi i njerë këtë kësaj, bashkë me njëra beratja aje nuk jetonë e kanë vrarë, me kanë thënë, edhe me atë që gjoja ishte burri saj, Yli Hoxha.
Në Vrush. Në Pardhajen Beratit. Dhe në Vrush. Pra, që ta kuptojmë qartë zoti Flamur, juve erdhën disa njerëz dhe kërkuan dorën e vajzës. Po. Feruzes që të martohej. Po. Po, dhe në çfarë qyteti ju jetoni në atë kohë në Kuçovë? Në fshat, në Dushkarak, në të Vlorës. Po, ndërsa vajza ku e martuat vajzën? Në ishin nga Berati ata, nga Lapardhaja Beratit, Lapardhaja 2 e Beratit, Yri Hoxha, po? Kurse Novruz, Kërkuta, i biri Abdumar. Po, bashkëshorti, si që është i Feruzes? Yli kush? Hoxha. Po, ju e martuat me Yli Hoxhën. Shiko, Agata. Po. Unë edhe është për të martuar të ka i djallë. Po. Edhe e dhja se e kështë edhe në rrugë në atë ko, po boja shpitereja, në atë ko. Po. Dhe më tha kështu, aji, gjoja dhenëri, shtëpit dheri mos i vazhdo, më tha mua se do të ndimojmë ne. Tha që një shikoni punën të ojtë këtë gjaj, që unë i ka marë masat e mjebë më shtëpit. E mori që për iku. Ku iku? Iku në Berat, në Lapardha. Në Berat. Pra, vajza u martua. Me Lapardha. Po? Unë edhe është për të martuar. Po. Në mirë besim që për, në mirë besim edhe është. E ka marrë qupër e ka marrë një javë në Berat, në Lapardha. Në basë javës ka iku në Itali, me te. A, vajza është larguar pas një javë martese në Itali me dhëndrin, me Yli Hoxhën, nga Lapardhaja, po? Yli Hoxhën, nga Lapardhaja 2, se janë 2 Lapardhaja, jeshe dhe 2-shi. Po. Atje e kap policia të qupë e gjajtë, në Itali, në punë prostitucioni, dhe e bjenë Vlorë. Po? I thotë policia ku do të veqë. Si që pëtë thanë, themu, se unë nuk e kam bjërë me vesh qupën. Tha, unë do vetët e hala kisha motët martuar në Vlorë. Po? Vetët e motra ime qupa, dhe marka në telefonë ata që në Italia, rrugë që ta më falën për shprejen, te që ka pere kërkoj njës, apo ish burri, apo burri që arë themu nuk... Pra, vajzën e trafikojnë drejt Italisë? Drejt Italisë. Po? Dhe i dhamë punë prostitucionin. E kuptoj. Atje kapi policia dhe e bjerë Vlorë. Po? I thonë ku do veqë? Të halla Vlorë. Vetet e motra jene. Qfarë, parë sa ko është që ta kuptojmë? Pra vajza u largua në 12 nëntor të 1999-ës drejt Italisë. E mbajtën një javë në Lapardha. Po? Dhe pashtaj ne nuk... Jo, kur u kthye nga Italia, që u kap nga policia dhe u rikthye... Kishe një 6 muaj. Pas 6 muajve, që i bje po një mje... Jo, nëntori bje viti 2000 pasaj. Korik qëshor ka qërë. Korik qëshor viti 2000, po? Korik qëshor ka qërë. Po. Ashtu. E kërsërokan nga Italia qupër dhe i thonë pëse vajtën të këhala, e shajnë. E qartë, po? E shajnë me një bëshpije. Po ti me vajzën kishe kontakt kur mëriti nga Italia? Jo. Po a shkoj të këhala e sajnë? Vajtën të këhala, po ne ishim larkë, vajtën të mëllë. Po motra nuk ju njoftoj që mëriti vajza? Në tha që të dërgova me një fshatar, po mos mërdja me. E qartë, e kuptoj. Nuk mërdja me. Vajza sa kishe qëndruar të kë motra juaj në qytetin e Vlorës? Një natë. Një natë, dhe më pas? Në me gjes, doli në busdetit dhe herë dhe morën sklafistat. A, dhe trafikuan sërish drejt? E trafikuan dhe. Më vërën pas që mori që më i grua, që mori telefon qupa. Një mua ishte. Mori telefon qupa. Që i bje vjeshta e viti 2000? Po. Vjeshta ka. Gush shtator ka qartë. E qartë, po. Nuk e me mëndimë një. Sepse kontakte si paske umbur në 1999, një paske umbur shtatorin e themi vjeshta e viti 2000, po? Një umbe kontakte, fare me ta. Me mërë në telefon. Në vjeshtë viti 2000, po. Me thotë, unë jam mire të mirë edhe jemi njësë për në Francë. Bashkë me i kunatë të time. E unë i fora që ka ashpër. Po. I thash me këje, me atë Zagarin, apo kjo në i tjetër. Jo, thë jam darë me atë, kam njëna Kosovë e Lushjes. Në atë ko më përgjitë që një femër tjetër. Po. Gjagjirë Moskime rakë se Ferëzoja është me mua dhe dhe mirë Francë. Po, për mendimin ti më qupë, unë të gjova i zë jashtë telefonit, nuk isha i sigurët për të qëllim që më tha qupa. Kisha dyshimi se e ka futur aji teatri dhe e ka thë dhe thë i kështu. Për mendimin tim nuk e di. Zoti Flamur, prej 21 vitesh nuk e ke takuar vajzën, asë nuk e ke parë. Fare, unë dua të di më qupë që të jetë e gjallë dhe nuk i ndërhyrë punë të saj. Se unë e di si e kam rritur me ka lërë nëna një vjeqe, e larë gjoks. A, si ka vdekur bashkëshortja dhe e la një vjeqe? Ma vdekë bashkëshortja, në kastri gjoks,
e në stomak. E keni rritur më shumë sakrifica. 4 vjet rrita vetë, pastaj arriti kjo. E keni rritur dhe ju dituri, keni gjetur 4 vjeqe. 4 vjeqe e gjeti kjo. 4 vjeqe, e jetë vëmë. Arritëm, e salitëm, i e ku humi, kur dhe damë në shumë gjerë. Ma morin njerëz të mi, po unë nuk i thash njerëz, po që merë një dhe shduke një. Se ishim të dy, i thamë, me qenë se janë rritur jetime, na shite dhëra, na gjena një vend të mirë të martojnë. Por në gjithë këto vite që kanë galuar, se nuk janë pak vite, janë shumë, a ju ka ardhë në një informacion, zoti Flamur? Fara me që jo gëta shiko, unë kam pjetur. Po? Njerës aty bërda Kuqovës, dhe e kanë njohur këtë djalë, dhe me kanë thënë që është djalë i keqë shumë, dhe me këto veprime mere. Dhe me kanë thënë që, kur ka ardhë në Lepardha me qupën tëne, ka bërda dha me tjati. Pse bërën këto manevrime i pasë thënë i jati? E qartë? Me kanë thënë, unë nuk digja. Të thëna janë këto. Takoj dhe një polici një herë dhe i the, morë, po këtu do të bëjë ndërëndësim. O, pa te një unda, ja të punë bërda. E ndanë groni atje, merë prata, merë vajzë atjere i shqetë. Atë polici asë e kam parë më, asë e një me. Në Kuqovë. Një komëshi tjetër më ka thënë që atë e një me ne atë djallë dhe është në Firenze italisë. Shumë ka thënë? Po, është në Firenze italisë, në kam thënë. Por nuk e dim, tani më. Kaj di gjajit për qupër gjajit. Unë duat i të gjoj zërin. Ju mungon. Është me aparat në zemër, unë shoqë, është me aparat në zemër. Për 10 vjetë, ato 10 vjetë, ja dhe 2 vjetë i kanë mbetur, të pakën. Po ti jetë e gjallë, ti përgjigjet... Zërin të vazhë. Sa fëmijë keni pasur nga martesa e parë, zoti Flamur? 4. Dhe një për tyre është vajza që... Një djalë e kam në Greqi. Me jetës t'i kesh. Një e kam Lori, që me kam martuar në Greqi. Por, Firuzeja ka humbur kontaktet, jo vetëm me ju, me të gjithë. Fare. A nuk ka kontakte as me vlezrit, as me motrat? Fare. Unë uroj që të ndiqemi, unë do t'jap dhe njerë të dhënat e vajzës tuaj, ndërkoj që ju nuk ruani foto, një foto kishit, por nuk ishte të cilësi e mirë. I mlodhi qupa të gjitha foto. Kushe dinte me qupë dhe vini të kora, kushe dinte? Ajo i mlodhi të tëra vjetë, të tëra foto. Ajo i albumi, si që albumi e mori, e fundi në qatë në njësaja. Unë i pash robat. Unë i pash robat, kur erdhen ata, se unë nuk e njifja në vruzin. Me të ndritë nuk e njifja yra brenda në shpi. Ore, thashu, kush është në vruzin? Pra, ti dyshove, e kuptoj, sepse nuk kemi dhe shumë ko televizive. Unë dyshova vetëm nga robat. Dhe, vaj këti, Brahim Jazua i ta, qup, më thuaj të vërtjetën mua, se unë mëson dhe vete i brasa ta. Vetëm më thuaj të vërtjetën. I kështë të gjëgja, sit më vej, pati let më vej, po. E qartë. Por, më lijot i abdhe njerë të dhënat e Feruze Jazaj Dashumi, që jemi në kërkim të 24 vjeqares nga Vlora, e cila u largua nga Shqipëria, në faktu trafikua nga bashorti saj, në 12 nëntor të 1999, sa jo përfundoj në shtetin italian, pas dyjave u kap nga policia dhe Feruze Jazaj u rikthye në qytetin e Vlorës, që ndroj një natë dhe sërisht unis me skav drejt Italis. Për kontaktin e fundit me babajnë, ajo e ka pasur vjeshtën e viti 2000, ku e ka telefonuar dhe i ka treguar si ishte ndar nga bashorti saj Ylli Hoxha nga Lapardhaja nr. 2, një fshat në Berat, dhe ponisej me mikeshën e saj drejt Francës. Unë u bëjtire dashumisht gjithju që njini historinë e Feruze Jazaj. Nëse keni informacione, dini të vërtetën se qëfar ka ndodhur me fatin e saj, mos ezitoni, lidhuni direkt me emisioni Pajgjurëm, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhe poshtë të ekranit tuaj, por ju mund nashkruani dhe në faqën ndonë të Facebookut Pajgjurëm Report TV. Unëroj, zoti Flamur, që të arim në gjurëmët e vajzës tuaj, ne urojmë në ratë të parë që ajo të jetë shëndoshe mirë, ajo sot i bjetë jetë 24 vjeqë. Po. Sepse ka qenë atë kohë 23 vjeqë, ka kaluar... 21. 23 i bje, nëse sot është 24, i bje të ke qenë 23, sepse kanë kaluar 21 vite. 78. 78, se kanë kaluar 21 vite nga momenti që ajo... Duhet jetë 24 vjeqe të shqyë. 24 vjeqe, i bje tjetë sot. Nëse në dëgjonë vazhda ju a i zoti Flamur, se nuk duhet mbaj gjatë në studin e emisionit Pajgjurëm, sepse e di që nuk e mirë dhe me shëndetin. Nëse Feruzeja në dëgjonë, qëfar do i thoshe pas 21 viteve? Unë jelëmor jam oj bi, edhe prap në këto për më vjetë që po... Unë nuk i dërinë njëtë në saj.
Dua të gjëshë. Mirë, qetëso, zoti Flamur. Unë uroj dhe shpresoj që të ndiqemi mes ditën e sotme. Kush ka informacion, le të na ndihmoj për Feruze Jazaj dashumiq, pasi është babai, i cili është në një moshë madhore, le të themi, dhe kërkon të mësoj për fatin e të bijes. Unë uroj dhe shpresoj që në ditët e vim ne të marrim informacionet e para për Feruze Jazaj, 44 vjeçare nga Vlora, që humbi kontaktet me babain vjeshtën e vitit 2000. Unë falenderoj të dyve që u pata mes ditën e sotme në studio. Ty dituri, pasi ti kisha ardhur në studio për të kërkuar vajzën tënde Mimozën, që përsëris dhe njëherë ka lindur në vitin 1983 dhe sot i bie jetë plot 38 vjeç, 84. Sot i bie jetë 34 vjeç. Kush ka informacion për Mimozën, jeni të lutur të gjithë të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë dhe pse dyshojmë që vajza e diturisë përfundoi në shtëpinë jetimore në qytetin e Shkodrës dhe nga aty ajo është birësuar. Ndërkohë që Flamura Jazaj, bashkëshorti i saj, është kërkim të vajzës së tij Feruze Jazaj nga martesa e parë, e cila u trafikua në vitin 1999 drejt Italisë dhe humbi kontaktet me babain nëntorin vjeshtën e vitit 2000. Unë uroj dhe shpresoj që si vajzën tuaj, zoti Flamur, edhe për ju, zonja dituri Mimozën, ta gjejmë sa më shpejt dhe uroj të kemë së shpejti të dy sërish në studio për t'ju përcjellë lajme të mira. Erdha me shpresë se mos e gjeja. Unë të falenderoj e pare punë në zërë se më ka ardhur shumë dhe kam gjurë zërin, bodhë për fjallë në emër që ke ti si njëri. Unë të falenderoj që ke besim të këmua, por mision njën është të arrim në gjurëmët e këtyre personave të humbë. Të falenderoj shumë për fjallë në emër që në gjerë nga goja. Të falenderoj, sinqerisht, ju falenderoj të dyve. Unë të falenderoj ty, të falenderoj të reklama. Më lejoni të japë reklama dhe t'ju përcjell më pas, do ndjekim reklama dhe shumisht dhe rikthehemi në pjesën e fundit bashkë. Do t'ju përcjell unë, do t'ju përcjell unë. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumish dhe do të sjell një histori, një rast urgjent, një të riu, 38 vjeçari nga Lushnja që është larguar nga shtëpia në datën 17 prill, ka humbur kontaktet me familjen dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Ardian Mbriçës nga Lushnja. Jeni duke parë pasaportën televizive, 38 vjeçari i cili kishte probleme me shëndetin e tij mendor, ka rënë në gjumë në mbrëmjen e 17 prillit, jetonte me dy prindrit, në mëngjes familjarët nuk e kanë gjetur në shtëpi dhe prej asaj mbrëmje nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e 38 vjeçari dhe nuk dihet dhe ora kur ai ka dalë nga shtëpia dhe është larguar. Ne do ndjekim një sked, një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Një rast urgjent është denoncuar në redaksin e emisionit pa gjurmë. Bëhet fjalë për Ardian Mbriçën, 38 vjeçarin nga fshati Kadipasha i Lushnjës, i cili rezulton i humbur që prej datës 17 prill të këtij viti. I riu jetonte me dy prindërit e moshuar dhe mbrëmjen kur dyshohet se u zhduk kishte shkuar për të fjetur. Të nesërme në datës 18 prill, kur babai është zgjuar herët në mëngjes, nuk e ka gjetur të birin në dhomën e gjumit. Ai kishte veshur një xhup me kapuç dhe një pal tuta gri në të zezë dhe është larguar nga banesa. Me veti kishte marrë edhe një çadër të zezë. 48 orë nga zhdukja e Ardianit, familjarët bëjnë denoncim në policinë e Lushnjës. Gjatë këtyre ditëve nga humbja e 38 vjeçarit, informacionet që kanë bërritur se ishte parë në Bedati, plazhin e Divjakës, më 22 prill ku kishte qëndruar për 2 netë në një kiosk. A ishte parë edhe nga një punonjës policie, i cili e ka identifikuar nga çadra e zezë që 38 vjeçari mbante në dorë. Kjo është e disata herë që Ardian Mbriçë largohet nga shtëpia, por ai kurrë nuk qëndronte më shumë se 2 ditë pa u kthyer në banesë. Për shkak të një traume që ka kaluar në moshën 10 vjeçare, Ardiani ka shfaqur herë pas here probleme të shëndetit mendor, për të cilat trajtohej edhe me mjekime. Largimi nga jeta i vëllait të tij Binjak një vit më parë e përkeqësoi edhe më shumë gjendjen e tij psikologjike. 38 vjeçari është një person i qetë, si shenjë dalluese, i mungojnë tre dhëmbët e përparme. Kushdo që ka informacion apo e ka parë Ardian Mbriçën, është i lutur të lidhet me redaksin e emisionit pa gjurmë, pasi janë familjarët ata që të shqetësuar, kërkojnë ndihmën tonë.
Ashtu ka humbur Ardian Briçet, dashur miq, në 17 prill nga Lushnja, është 38 vjeç, drejtimi është i paditur, ju bëj thirrje të gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këtë momente, nëse keni parë, nëse keni informacion, jeni të lutur të lidheni më njëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi Ardian Briçet kishte probleme me shëndetin e tij mendor dhe merrte medikamente. Ai jetonte me prindrit e moshuar, të cilët mundoheshin të kujdeseshin për djalin e tyre, por ai largohet pa lënë një adresë, një informacion dhe nuk dihet realisht se çfarë ka ndodhur me fatin e Ardian Briçes. Në momentin që ka dalë nga shtëpia, familjarët të paktën ndyshojnë sepse mungojnë këto rroba në shtëpi. Ardiani kishte të veshur një xhupë me kapuç dhe një paltuta gri në të zezë, gjithashtu ai kishte marrë me vete edhe një çadër të zezë. 38 vjeçari është një person i urtë dhe i qetë, si shenjë dalluese tre dhëmbët e përparme të noflës së sipërme nuk i ka. Kushdo që i ka informacion, i lutem edhe një herë shikues të Report TV, nëse keni informacion, e keni parë, jeni të lutur të lidheni me emisionin Pa Gjurmë ose të njoftoni më një herë policin, pasi është bërë denoncimi dhe nga ana e familjarëve. Unë uroj dhe shpresoj që të marrim lajme për këtë 38 vjeçar nga Lushnja, me shpresën për ta rikthyer sa më shpejt në familje, pasi e theksoi ka probleme me shëndetin e tij mendor Ardiani dhe është e rëndësishme të gjendet dhe të rikthehet në familje, sepse ai ka kaluar shumë ditë që nuk ka marrë as medikamentet. Mirë, do të kalojmë në këtë momente në një video që na sillin qytetarët e Pogradecit. Dashur miq, bëhet fjalë për një të moshuar që endet prej 10 ditëve në rrugët e qytetit të Pogradecit, është i pa identifikuar, është i verbër. Të më ndihmoj regjia, hiqeni foton e Ardianit dhe më nxjerrni videon. I lutem të qytetarit, jeni duke e parë. Është një video që e sjellin qytetarët e Pogradecit dashur miq, një person i verbër i cili prej 10 ditëve ka përfunduar në qytetin e Pogradecit, ai ende të rrugëve të këtij qyteti, banorët thonë që nuk është nga Pogradeci, ata e ndihmojnë me para, me të holla, me ushqim dhe është totalisht i verbër personi që po shikoni në këto momente në këtë video. Personi që na i ka sjell videon dhe fotot, në fakt nuk kemi një foto të qartë që të duket imazhi i tij, dyshon për një person të humbur që është trajtuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe bëhet fjalë për Sadik Xhekën. Ndërkohë regjia të më ndihmoi me foton e Sadik Xhekës, pasaportën televizive të moshuarit që ne kemi trajtuar në studion e emisionit Pa Gjurmë, ndërkohë që unë do lidhem njëkohësisht edhe me qytetarin nga Pogradeci, Defrim Baçi, i cili na ka sjellë të video dhe do na japi më shumë detaje dhe informacione. Përpara se ta përshëndes dëshmitarin, ky është Sadik Xheka, dashur miq, që është larguar nga shtëpia në 15 janar të vitit 2022 nga Bulqiza dhe nuk dihet realisht çfarë ka ndodhur me fatin e 80 vjeçarit. Më jepni edhe një foto krahasuese, regjia, i lutem. Foton krahasuese, edhe pse imazhi që vjen nga videoja nga Pogradeci e atij qytetari të pa identifikuar, nuk arrim dot ta kemi imazhin e qartë në fytyrë, por nga flokët e thinjura duket realisht që ka një parafërsi. Ndërkohë që bëhet gati kjo lidhje telefonike, ne shikojmë dhe foton krahasuese, personi që na ka sjellë të video dhe ka parë edhe nga afër personin e pa e njohur në Pogradec, dyshon se është pikërisht Sadik Xheka nga veriu i Shqipërisë që është larguar janarin e vitit e këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Pasi vajza e tij jeton në qytetin e Lushnjës, ajo e ka bërë denoncimin për babain, uroj që të ndiqem nga vajza, ndoshta nëpërmjet kësaj video, edhe një herë videon e plejojmë regjia, i lutem, nëpërmjet kësaj video vajza mund të arritë ta dallojë më shumë, pasi qytetari dhe dëshmitari që na ka sjell pikërisht këtë video dyshon që është Sadik Xheka. Ne do të vazhdojmë verifikimin e këtij personi të pa identifikuar që ka përfunduar në qytetin e Pogradecit, ku na tregojnë qytetarët që nuk flet shumë, nuk komunikon, nuk tregon si quhet, kuptohet qartë që gjendja e tij psikologjike është goxha e rënduar dhe është i verbër sipas qytetarëve. Nuk e dim nëse është Sadik Xheka apo kemi të bëjmë me një tjetër qytetar që mund të jetë i humbur. Jeni duke parë videon dashur miq, nëse e njihni personin që po shikoni në këtë momente, jeni të lutur të lidheni më njëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi është një person i pa identifikuar, është mbi moshën 60 vjeç, nuk e përcaktojmë dot moshën, por është mbi 60 vjeç. Ai ka përfunduar në qytetin e Pogradecit, është në një gjendje të rëndë fizike, psikologjike, ndihmohet nga qytetarët e Pogradecit. Nëse ju e njihni, më njëherë lidhuni me studion e emisionit Pa Gjurmë për ta identifikuar këtë person që po shikoni në këto momente në video. Do të kalojmë në një tjetër video, do të kalojmë në qytetin e Vlorës, janë pikërisht qytetarët e Vlorës që na nisin video dhe foto të një zonje të pa identifikuar që dhe ajo endet në qytetin e Vlorës. E ndjekim në këto momente. Edhe audio regjia. Na ditë ri vetëm këtu te kjo lulishtja. Kush e ka përgjegjësinë ta ndihmoj?
Sepse? Ka histori të me. Si? Një më këtë histori të me. U që e gjithë si? Sa ditë ke qëri këtu? Një muaj. Një muaj këtu? Po. Një muaj këtu? Po. Është tu të kyrja e Vlorës e fabrike tullave. Kush ka mundësi, kush ka përgjegjësi për ta? Kush e njeri, thoj, dvita, marin ta. Ndërkohë një tjetër zonjë e pa identifikuar në qytetin e Vlorës dashumisht dhe më vjen keq kur shfaqim këto video ku flasim për njerëz që ende në rrugëve në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Ja regjia po jep sërish këtë video, është një zonjë që ndodhet pikërisht në hyrje të Vlorës te fabrika e tullave në këtë qytet e pa identifikuar, edhe ajo nga kjo video, mënyra se si flet, duket që ka probleme me shëndetin e saj mendor. Ju bëj thirrje edhe për këtë video, nëse jeni këtë zonjë që po shikoni në këtë moment, jeni të lutur të lidheni menjëherë me emisioni pa gjurmë, pasi prej disa ditëve ajo ndodhet pikërisht në këtë zonë të Vlorës, që ndronë vetme dhe janë pikërisht banorët që ndihmojnë me ushqim. Unë uroj dhe shpresoj që të dyja videot që sollëm mes ditën e sotme, si për të moshuarin që ishte në qytetin e Pogratecit, por edhe për zonjën që na erdhi video nga qyteti i Vlorës, ti identifikojmë dhe ti çojmë sa më shpejt pranë familjarëve të tyre. Ndërkohë në këtë moment e dashumish do të kaloj në Lezhë dhe do të lidhem me Ervi Silën, me kolegun tim, pasi më në fund e shtratë e gjetura më 3 prill në Kurbin, ka dalë ekspertiza, u ke shtrajtua me sende të forta, nuk dihet nëse është 16 vjeçari Mariglin Gjona, i cili ishte zhdukur për para 7 viteve. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Del ekspertiza për eshtrat e gjetura më 3 prill të këtij viti në Kurbin. Nuk dihet nëse janë të 16 vjeçarit Mariglen Gjonaj, i zhdukur 7 vite më parë. Një pjesë e mbetjeve kockore të gjetura mes ditën e 3 prillit të këtij viti në fushkuqe të Kurbinit rezultojnë se janë dëmtuar me mjete të forta. Në këtë konkluzion kanë dalë ekspertët e mjekësisë ligjore pas ekzaminimeve të kryera, por pa arritur të përcaktojnë se cilët janë mjetet e përdorura për goditjen e viktimës, i cili mendohet se është dhunuar e më pas është vrarë. Ende nuk dihet se kujt mund t'i përkasin këto eshtra, ndërsa prokuroria vendosi që t'i marrë sërish ADN një gruaje nga fushma Murasi. Ajo është nëna e 16 vjeçarit të zhdukur prej 7 vitesh, Mariglen Gjonaj, e cila mësohet se ka udhëtuar nga Italia në drejtim të Tiranës, ku edhe i është marrë një profil ADN-je për të zbuluar nëse i përkasin të riu të zhdukur prej vitit 2015. Kafka dhe mbetjet kockore u pikasën nga një banor më 3 prill të këtij viti në një zonë me fera dhe shkure, 30 metra larg rrugës që lidh fushkuqen me Adriatikun. Atëherë në këtë moment do të lidhem me kolegun tim Ervi Sila dhe e përshëndes. Ervi, përshëndetje. Ju përshëndes, Odeta. Ende nuk dihet se kujt i përkasin eshtrat që janë gjetur pikërisht në 3 prill në Kurbin, por tashmë ka dalë edhe ekspertiza mjekoligjore ku dyshohet se është keq trajtuar me sende të forta. Po, në fakt nga ekzaminimet që janë bërë nga Instituti i Mjekësisë Ligjore është dalë në konkluzionin se pikërisht eshtrat e gjetura në zonën e fushkuqës në Kurbin janë keq trajtuar me mjete të forta, por pa përcaktuar se me çfarë mjetesh mund të jetë goditur pikërisht personin e fjalë, por që nga ana tjetër nuk është arritur ende që të identifikohet se kujt i përkasin këto eshtra. Sipas informacioneve që ne kemi, jashtë marë sërish ADN-ja nënës Mariglen Gjonajt, i cili rezulton i zhdukur që prej vitit 2015, pasi ka dyshimet e forta se pikërisht eshtrat mund t'i përkasin personit në fjalë, pra i cili është zhdukur palën gjurëm që prej 7 vitesh dhe nuk dihet ende për fatin e ti. ADN-ja jashtë marë nënës, si që thash pak me parë, një profil i ADN-s, ka udhëtuar
parë nga jashtë vendit nëna e personit në fjalë që rezulton i zhdukur dhe do të krahasohet pikërisht pra dhe do të ekzaminohet për të parë nëse i përkasin pikërisht shtetasit Marie Glenn Gjonaj nga fushma mundrasi i Kurbinit, i cili pra teksa ka qenë në shkollë nuk u rikthye më në shtëpi dhe që prej asaj kohë pra që prej vitit 2015 nuk dihet asgjë rreth fatit të djalit nga mamurasi, por që le të shpresojmë që e shtrat pra dhe ekzaminimet që do kryen të japin rezultat dhe të bjet në gjurmët se kujt i përkasin, por nga ana tjetër në lidhje me rasin po vjojnë hetimet në drejtimin e prokurisë së Kurbinit. Elvis, vetëm analiza ADN-s do bëj verifikimin nëse i përkasin pikërisht këto eshtra Marie Glenn Gjonaj, i riu që humbi përpara 7 viteve në zonën e Kurbinit. Nëse jo, a janë marrë të tjera analiza ADN-je në atë zonë, jo vetëm në zonën e Kurbinit, por edhe në veri të Shqipërisë, pasi ka shumë të humbur. E kemi thënë që në qytetin e Lezhës ka shumë të humbur. Keni informacion? Në fakt, fillimisht i është marrë profili ADN-s vetëm nënës Marie Glenn Gjonaj, aty i është marrë edhe në vit, asaj i është marrë edhe në vitin 2016, pak sipas informacioneve që ne kemi, por që është kërkuar sërish nga Instituti i Mjekësisë Ligjore që të rifreskohet ADN-ja për ta krahasuar pikërisht me të eshtrave të cilat janë gjetur. Fillimisht i është marrë ADN-ja asaj dhe do të priten rezultatet e ADN-s së nënës Marie Glenn Gjonaj, por që në qoftë se nuk do të kemi rezultate pozitive për të që të verifikohen edhe personat e tjerë cilët rezultojnë të humbur në zonën e qarku të Lezhës, por edhe në zonët e tjera të Shqipërisë, pasi po bashkëpunohet edhe me prokuritë të tjera në gjithë vendin, në qoftë se nuk do të ketë pra rezultat ADN që është marrë pikërisht nënës Marie Glenn Gjonaj, do të krahasohet më pas edhe me ADN të tjera të personave të familjarëve, të personave të tjerë cilët rezultojnë të zhdukur. Gjithsesi, Elvis, për çdo detaj dhe të dhënë që do dalin nga përgjigjet e analizës së ADN-s, do jemi sërish bashkë në lidhje të tjera. Të falenderoj. Faleminderit dhe juve. Dhe kështu dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë mesditë, për të ritakuar bashkë sërish nesër. Mos haroni, pa gjurmë vjen live çdo ditë nga Hëna në të Premte, ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë mirupafshim.